Me urimin një vit i mbarë për të gjithë shqiptarët, platforma informative në Channel One ka përzgjedhur për vitin 2015 eventet dhe ngjarjet më të rëndësishme në aspektin politik, social, ekonomik, kulturor apo edhe sportiv. Investigimi ishte një tjetër zhanër i prekur nga gazetarët tanë profesionistë, të cilët jo në pak raste zbuluan abuzime me fondet publike, me kontratat koncesionare, nepotizëm, një përmbledhje të cilave ne do ta ndjekim tani. Dosje investigative, platforma e të vërtetës rikthehet në Channel One me të tjera hulumtime gazetareske. Korrupsioni në institucionet e menaxhimit të parave publike, favorizimet në kontratat koncesionare dhe histori diskriminimi janë disa nga temat që do të publikohen në sezonin e ri të dosjes investigative. Në edicione qendrore të lajmeve në Channel One, denoncohet një histori korrupsioni, abuzimi dhe hulumtohet me profesionalizëm për të vërtetën. Dosje investigative në Channel One në pak muaj u kthye në një platformë profesionale investigimi. Channel One hetoi për dosjen e mbetjeve të rrezikshme spitalore, denoncoi lidhjet e dyshimta të autoriteteve shëndetësore me kompanitë licencuara për azgjësimin e mbetjeve spitalore. Channel One publikoi fakte të pakundërshtueshme për emërimet nepotike dhe vuri në lëvizje institucionet për të hetuar punësimin e miqve në administrat. Channel One denoncoi shfrytëzimin e pasurive natyrore, krimin mjedisor të kompanive të naftës dhe pasigurin teknike në impiantet e përpunimit të gazit dhe naftës. Dosje investigative hapi debatin për politikën diskriminuese që ndiqnin bankat për të aprovuar kredit për shtëpi dhe detyroi Bankën e Shqipërisë të monitorojë tarifat disa herë më të larta se në vendet e Bashkimit Evropian. Channel One hetoi edhe për pasuritë e sekuestruara dhe nxiti debatin për hartimin e legjislacionit që lejon përdorimin e tyre për qëllime publike. Rubrika Dosje investigative, një prodhim i Departamentit të Informacionit, transmetohet në edicionin qendror të lajmeve në Channel One në orën 19:00. Edhe përgjatë vitit 2015, media shqiptare u fokusua shumë tek ngjarjet politike. Këtë radhë ne kemi përzgjedhur vetëm ngjarjet më kryesore përgjatë vitit që lam pas nga politika, sikurse zgjedhjet vendore të 21 qershorit, votimi me konsensus në parlament të ligjit për dekriminalizimin, po ashtu të mos harrojmë edhe vizitat të konsideruara si historike, ajo e kancelares gjermane Angela Merkel dhe kryeministrit të Serbisë Aleksandar Vučić. 2015-a do të mbahet mend si viti i rrallë për politikën shqiptare. Parlamenti ynë u bëi pari në botë që votoi dekriminalizimin e vet. Në fakt, diskutimet dhe debatet për të nisën që në fillim të vitit, për të bërë realitet në muajin e fundit të vitit, ku me një konsensus të rrallë në sallën e parlamentit, mazhoranca dhe opozita votuan ligjin e dekriminalizimit, që u përshëndet ndërkombëtarisht. Në fakt, kohën më të madhe politika e mori gjatë fushatës dhe zgjedhjeve vendore të 21 qershorit, të cilat i morën më shumë energji palëve politike. Rezultati i tyre në favor të koalicionit të majt, bëri që e djathtat i nështrohej një analizë të thellë humbje, por që më shumë beti në teori. Vëmendje mori edhe raport progresi për Shqiprinë, që i përplasi sërish palët për mungesën e arritjeve në shërbim të hapjes së negociatave, që prej atij momenti nisi me intensitet të kërkohej realizimi i reformës në drejtësi si kusht kryesor në rrugën e integrimit. Të flasësh për politikën në parlament dhe jashtë tij, sidomos këtë vit, duhet shumë kohë, sepse ka qenë me ndarje, shere, akuza, këtë radhe dhe më të forta, por edhe me bashkime. Kujtojmë të ashtu quajturin rrezik për divorc politik mes dy drejtuesve të koalicionit qeverisës, Rama e Meta, që me shumë përpjekje stabilizuan marrëdhënien, por kjo shtoi edhe nevojën e afrimit mes tyre nëpërmjet takimeve javore në vilën qeveritare. Vjeshta e këtij viti erdhi me simptomat e dimrit. Opozita i shtoi pakënaqësitë për qeverisjen dhe kërkoi largimin e saj me çdo kusht dhe zhvillimin e zgjedhjeve të parakoshme. Në fakt, kjo deklaratë kryedemokratit Lulzim Basha ishte fitili i një revolte që shpërtheu nëpërmjet protestave të njëpasnjëshme në shërbim të vetëm një qëllimi, rrëzimin e qeverisë. Paralel me këto zhvillime, vjeshta ishte stina e shpërthimit edhe për ambasadorët në Tiranë. Ka qenë ambasadori amerikan Donald Liu që lëshonte deklarata të forta për pastrimin e politikës nga elemente inkriminuar dhe nevojën urgjente të reformës në drejtësi, si e vetmja mënyrë për ta shpëtuar Shqipërinë. Me siguri sfida e 2016-s është reforma në drejtësi, nisur nga intensiteti i debatit të ditëve të fundit për të. 2015-a mbahet mende dhe për vizitën historike të kancelares gjermane në Tiranë Angela Merkel, jo më pak e rëndësishme edhe vizita e kryeministrit të Serbisë Aleksandar Vučić,
duke marrë parasysh historikun e marrëdhënieve mes dy vendeve. Dhe për ta mbyllur, me vizitën e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg. Një vit qeverisje, një vit opozit, e analizon për Channel One, analisti Lutfi Dervishi. Ne kemi rrezikuar që çdo gjë ta lidhim me politikën, por në fakt emërimi si përbashkët e 2015-s është një lloj zhgënjimi dhe humbje shpresës, e cila shprehet në largimin masiv të shqiptarëve, kryesisht drejt Gjermanisë, dhe një shifra të frikshme, që nëse do ta krahasojmë, të themi, mund të themi një qytet si Shkodra, mund të quhet tashmë i larguar, duke pasur parasysh numrin që afrohet vetëm në Gjermani për 70.000 personash. Kësaj shifre mund t'i japim edhe një statistik tjetër, 200.000 aplikues, çfarë do të thotë që mbi 500.000 shqiptar kërkojnë që të largohen nga Shqipëria, duke plotësuar udhëtarinë amerikane dhe shpresojnë domethënë që të ndërtojnë të ardhmen e tyre diku qetë. Gjatë këtyre 25 viteve që 2015 mund të quhet edhe të themi çrek shekulli i tranzicionit, në Shqipëri ka pasur vazhdimisht probleme, ka pasur 4 herë të paktën rotacione, dhe po gjithmonë ka pasur shpresë se diçka do të shkojë më mirë, diçka do të përmirësohet. Këtë radhë ka një humbje shpresë e cila vjen për disa faktorë, ndoshta edhe për faktin që nuk ka rotacion, të themi, të elitave politike dhe ka një zhgënjim në kuptimin e ndërtimit të shtetit ligjor dhe në funksionimin e institucioneve. Nëse do të quhet në një ditë i mbyllur tranzicionin shqiptar, do të quhet në momentin kur të ketë institucione të forta të pavarura dhe jo të mosdoshmërisht lider të fort. Kështu që në një farë mënyre 2015 ta themi ishte një vit për të harruar dhe për të mësuar. Në kuptimin e përpjekjeve të majorancës dhe të qeverisë për të vendosur ligjin ose zbatimin e ligjit, nëse kjo nuk do të ishte bërë në mënyrë selektive, nëse nuk do të kishim skandale kaq të hapura dhe flagrante me prokurimet publike, nëse nuk do të shikon një shpërdorim të parave të taksa paguze shqiptarë, se nuk janë parat të qeverisë, të themi situata mund të ishte disi më ndryshe, por duke pas parasysh që edhe aksionet informalitet, do të janë bërë me idenë e merë një litar lidhë gjithë pyllin, apo këdyn, të presë shlisi me një të rënë sopate, ka një loj zhgënjimi për shkak, sepse në ekonomia ka ligjësi të tjera, do nuk është një shkencë eksakte që ti ulesh, heq një vizë në fletore, do të arrish rezultatin që ti kërkon, marrësh drejtësin që ti kërkon, duke pas parasysh dy pika, fillimin dhe fundin. Por, rritja e me 70.000 e num e papunëve të nxjerrë nga biznesi si rezultati një aksioni të pamenduar mirë. Dhe pastaj kalimi në ekstremin tjetër që 10 mijë biznesit kanë taksën zero, do të tregon edhe një herë që nuk ka një vizion të qartë në kuptimin e politikave ekonomike. Vetëm me eurobondin qeveria për këtë vit mori 150 milion euro. Fakti është që ti parat që ke, si do t'i përdorësh? Si do t'i injektosh në ekonomi, dhe mbetet një loj sfide. Sfid tjetër, brënda kësaj mbetet marrëdhënë brënda majorancës. Ta shmërë shkrete qartë që kemi dy qeveri, dhe bëthën 5 ministra që një farë mënyrë i vendosë dhe i emëron dhe i qemëron, i shkarkon një kryeministër tjetër, kryetari i parlamentit, kryetari i LSI-s, dhe një kryeministër që ka, themi, ekipin e ti. Dhe në këtë sens, mbetet për të parë, se çfarë do të ndodhë në javët dhe në muajt e ardhshëm, do të vazhdojmë më të jetë historia e do në kjo histori për plasesh do të shkoj kudun me impulse të reja apo do të marrë krediti në kuptimin e një viti nga dhjetori në dhjetor në dhjetori e kaluar nisi me përpjekjet për dekriminalizim dhe tashmë jemi në situatën e një ligjit të miratuar për dekriminalizimin që është një turp në 25 vjetorin e ndryshimit të regjimit kalimit në sistem demokratik. Dhe në fakt, vetë ligji në thelb është një hipokrizi, për shkak sepse nuk është i nevojshëm. Dhe vetën ligji ndosha është i nevojshëm për reformën në drejtësi, po jo domosdoshmërisht shumërisht i nevojshëm për dekriminalizimin, sepse me ndryshimet kushtetuese, janë të në shumë fuqi kryetarëve të partive politike.
Pra janë 3-4 persona që vendosin për cilësinë e parlamentit të ardhshëm. Dhe ideja e këtyre ndryshimeve kushtetuese ka qenë pikrisht që parlamenti të jetë elitar. Dhe fakti që, do të thonë, ne ose ju në punën e përditshme keni pasqyruar më shumë arrestimet deputetëve sesa arrestimet të keqbërësve të zakonshëm, do të thënë është një moment edhe reflektimi i thellë, por është një moment dështimi, por paradoksi i madh. Do të thënë njerëzit përgjegjës që e kanë mbushur parlamentin me të inkriminuar edhe këtë radhë, ja kanë lënë faturën votuesve, popullit. Nuk është se njerëzit kanë votuar këto persona. Njerëzve i është dhënë kjo listë dhe kanë besuar që do të kenë një parlament tjetër ose do të kenë një përfaqësim tjetër. Çka nxjerr një problem të madh, do të thënë transparenca në procesin e përzgjedhjes së kandidatëve për deputet. Çka na çon tek problemi themelor që ka Shqipëria, tek partitë politike. Nëse partitë politike nuk funksionojnë si parti demokratike, duke respektuar kushtetutën e tyre që është statusi, duke qenë transparente dhe duke qenë në të vërtet parti dhe jo sekte të mbyllura, atëherë do të kemi këto probleme në gjithë jetën e vendit. Në një kuptim të themi tjetër politik, 2015 është viti i zgjimit të opozitës. Viti i zgjimit të opozitës, për jo domosdoshmërisht të themi, duke pas parashysh këtë sfond që përmendëm, në vështirësitë ekonomike, largimin e njerëzve, aksionet ndonjëherë idiote të mazhorancës, opozita duhet kishte një tjetër përkraje. Por duke që opozita ende nuk shikohet si një alternativë e besueshme, që gjërat mund të shkojnë për më mirë. Është sfidë për vetë opozitën për të kanalizuar gjithë të paknajsinë në një alternativë të besueshme, të prekshme dhe një farë mënyre konkrete. Shqipëria, domethënë, ka pasur qeveri për 100 vitesh, por nuk është ka pasur gjithmonë opozitë. Vendi ka nevojë për një opozitë që ka forcën e shembullit, që fillon të themi katarsisin prej vetes, që fillon të nxjerrë mësime prej vetes, që i thot hapur dhe pa frikë, domethënë pse unë ndeshkuaj që rënd në dy zgjedhje, 2013-2015. Domethënë kjo është në momenti hapi i parë, themi, i ndërtimit të një alternative të besueshme. Dhe tjetra është që në gjithë Europën sot, në përjashtim shumë pakta, Britania e madhe një prej tyre, do të thënë, qeveriset me koalicion, do të thënë nuk mund të qeveriset në koha kur një parti, do të thënë, merë mandat, nëse gjysmën e vullnetit votuesve, do të thënë duket se ka mbaruar. Në një kuptim të themi më pozitiv ose optimist, 2015 ishte një vit i mbarë, themi, për sportdashësit, dhe më të në ekipi kombëtar shqiptar, do të luaj në Euro 2016. Është një gjithë, themi, që futbol është bërë dhe feja kryesore sot për milione e milione njerës, edhe është një moment, dhe më të në gëzimi, dhe një moment që në që shqiptarët kudo që janë e presin me një farë entuziasmi. Në sensin e jetës përditshme, dhe në gjithmonë shpresohet që koha që kalon dhe të bëhet më mirë, por ndryshimin e një farë mënyre fillon nga vetë vetja dhe mbetet tek temi në fund tek politikat qeverisë. E fundit në kuptimin e gjëra që duhen parë më mirë, është që dhe, një nga premtimet e bujshme ka qenë shëndetësia falas, tani shëndetësia falas është vetëm për ato që nuk shkojnë në spital, nuk kanë probleme shëndetësore, por në një farë mënyre duhet kuptuar që parat e taksa paguese duhen përdor, do të themi, mjaft mirë dhe duhen si parat që përdoren në shtëpi. Menaxhimi i parave. Nuk mundesh ti që ke probleme shumë të mëdha në shtëpi, edhe një pjesë të konsiderueshme të buxhetit familjar ta përdorësh për make-up, kur ke probleme të tjera më serioze. Dhe kështu më duket që është një prirje e përdorimit të fondeve qeveritare më tepër tek pjesa e dukshme. Do të thonë fasada, sheshe të bukura, pemë të mbjella që do të thonë askush nuk është kundër të bukurës, por është çështja e proporcionit. Do të thonë sa para do të harxhosh.
Edhe do të thon nëse shtëpia brenda apo i bien muret, nuk ka shumë sens si të bësh suva të bukur apo bojra të bukura për të dukur mirë nga jashtë. Të shpresojmë dhe urojmë që 2016-a më shumë se sa i politikës të jetë viti i shqiptarëve. Kronikat speciale shpeshherë të frymzuara edhe nga denoncimet në hapësirën e emisionit Mëngjesit Lindon në ekranin e Channel One, zonë një vend veçantë në hapësirat informative për gjatë vitit 2015. Në fakt, vitin që lan pas nuk u rritën mas rrogat as pensionet, por nga ana tjetër u nxit disi arsimi profesional, u hapën zyra të reja të punës. Megjithatë, duhet theksuar si një zhvillim i rëndësishëm, por sigurisht jo për mirë. Azili, dhjetra mira shqiptar gjatë vitit 2015, pas 25 vitesh, shënuan një tjetër eksod për qytetarët shqiptar në drejtim të vendeve të bashkimit e Europian. Viti që po lëm pas, ka që një mbushur plot me zhvillime në aspektin social të vendit. 2015-a, ndoshta do të jetë viti që do të mbahet më gjatë, përsa i përket eksodit të shqiptarve. Janë rreth 70.000 persona, që vendosë për të larguar nga vendi tyre në kërkim të një jete më të mirë në vëndet e bashkimit e Europian, kryesisht në Gjermani. Ka i këtë ka të ndi, ka i. Pse më t'ikin? Qëfar sigurije kjenë Shqiplinje? Bukë s'ko? Tarna s'ko? Në një pension bre asistencën e pat, ja u e që një shtajnë. Mirë ke një 7-15, mirë ke pensione. Në bukë së një ngua përke bëra. Gjemë ka nikë në migrim, e na që nuk si janë të zonë vendë se këta në thonë tikin, këta në skoje të jesë bukë s'kina me hungër. Ndërsa Kryeministri Rama e ka justifikuar këtë largim të shqiptarve si pasoj e keqeverisjes e kaluar. Jam shumë mirë njohës disa burave që takova që më folën për eksodin. Për eksodin për cilin derdhen lotët e krokodilin në parlament, derdhen lodhe krokodilit në Tiran, në kafenet, u bëhen muhabete dhe politikës madhe, dhe derdhen lodhe krokodilit nga të gjitha ta, që nuk e di, a e kanë parë apo se kanë parë në Erë Kuksin. Sepse kanë ardhur në Kukës, kanë marë votat në Kukës. I kanë treguar Kuksit rrugën e kombit, pa dyshim. Por kur nuk kanë menduar, po këta njerës tu, si jetojnë, po këta njerës tu, me qajnë zjerin bukë në gojës. Po këta njerës tu, si mund t'i ndihmojmë? E pra, qoftë se ka njerës që duhet ta mbyllin gojën dhe minimalisht heshtin për ata njerës që nga Kuksi largohen, janë ata cilët e zhytën Kuksin në këtë varfëri. Për të parë nga afër kampet në të cilat ishin zhvendosur shqiptarët, drejt Frankfurtit, u nis shefi i politikave të emigracionit në Partinë Demokratike, Bardh Spahia. Unë nuk lejo dot familje Shqipëri, se familja ime nuk do të ketë vetëm duhet mu bashku. Pasur, të varfër të bën më të varfër. Shqiptar duhet mu bashku. Ka 2013 ishte shumë më mirë, kishte nevojë më ikni për Shqipëri. Nuk ndihet ministri jashtëm të foli fjalë për emigracionin. Nuk ndihet ministri mendshëm përveç se tu mohu e tu vu fajin gjermanëve. Kryeministri çohet e hap ekspozita pikturën pikërisht në Gjermani, aty ku ka 60.000, 80.000 shqiptarë. Në borës e këmartë, no? Mirë, në pranem qadrën, po pranem burgin, dhishë mos tjena atje, o sigur. Kjene bumë mërë, o s'kjena bumë mërë, o s'kjena si... Dhe, e shumë e trishtushme, por edhe shumë du me thanë se e kje që a këtë thanë. Në fakt kjo duhet me i bëra veshtë e me i lanë po gjumë qeveritarët e pushtetarët tonë. Por çfarë ndryshoi kaq shpejt në vendin tonë dhe i detyroi mira shqiptar për të braktisur vendin? Në këto dy vitet e fundit, shqiptarët ikin sepse, dhe kjo është më kritike e gjithë kësajt, ikin sepse ka humbur shpresa. Pra ndryshe, ndoshta nga çdo val apo tendencë migrimi të këti 25 vjeçari. Dhe kjo e bën ende më shqetësuese. Po flasim për një shifër që i tejkalon 60.000 shqiptarë, në vitin 2015, po flasim për aplikime që shkojnë deri në 200.000 për ëndrrën American House. Shqiptarët sot dhe bindshëm ikin kryesisht nga shkaqet që lidhen me ekonominë e tyre, me varfrinë e tyre, me pamundësinë për të paguar taksat.
me pamundësin për të paguar dritat, ujin, me faktin që nuk e projektojnë dot të ardhmen. Një tjetër zhvillim, që u pasua me debatet të forta në parlament dhe pakënaqësi nga studentët pedagog, ishte reforma në arsimin e lartë. Sheshi për para kryeministrisë u kthye në vendin ku të rinë dolën për të protestuar. Ky projekt ligj u shoqërua edhe me debatet e ashpra në parlament. Mos dënoni kaqërënd të ardhmen e Shqipërisë. Mos e shisni atë për shkarpat e Edi Rams dhe të Ilir Mecë. Të ndëruar qytetarë, nëse ky ligj kalon, kjo është një nga arsyet që ky regjim meriton të përmbyset. Fundi i ratis akademike sigurisht nuk është fundi i arsimit lartë. Fundi një sistemi që prodhon diploma pa vlerë nuk mund tjetë fundi i arsimit lartë. Fundi i punësimeve nepotike nuk është fundi i arsimit lartë. Fundi i drejtuesve të institucioneve të arsimit lartë, apo departamenteve që pjesën më të madhe të vitit e kalojnë jashtë Shqipërisë, sigurisht nuk mund tjetë fundi i arsimit lartë. Fundi i rektorve të tenderave nuk është fundi i arsimit lartë. Fundi i doktoraturave pa çavure nuk është fundi i arsimit lartë. Fundi që një pedagog të udhëheq 41 student në doktoraturë kur ligji thotë jo më shumë se 5, nuk është fundi i arsimit lartë. Fundi i titujve akademik për të rritur rrogën në administratën publike, po sigurisht nuk është fundi i arsimit lartë. Fundi i sistemit part-time si një industri parash, por jo dihesh pa dyshim nuk është fundi i arsimit lartë. Fundi i diplomave, si kartmonedha të këmbimit të ignorancës, nuk është fundi i arsimit lartë. Ky projekt ligj, edhe pse nuk është i përsosur, është ligji më i mirë për arsimin e lartë. Jam marrë me këtë ligj personalisht, me këtë koncept, dy vite me radhë, me dëshirën më të madhe, që të adaptojmë këtë sistem. Sa kundër, nuk e aplikova, dhe vendosa kundër, sepse konstatova se ky ligj, ky parim, ose kjo reform, mbyll dyrë të universitetet për të varfit të vendit. Për koordinatorën e Partisë Demokratike, njëkohësisht edhe pedagogën në Universitetin e Tiranës, fryma e ligjit cënon autonominë e universiteteve. Fryma e gjithë këtij ligji, po ta lexosh në detaje, sigurisht cënon autonominë e universiteteve. Sigurisht i jep shtetit një kontroll, ndoshta jo të drejtë për drejtë, por po të shikosh disa nene, është dhe drejt për drejt, për shembull është neni 7 kur thot pika 2G, kur thot ministria planifikon dhe financon veprimtarin e instituteve publike të arsimit të lartë, që bie ndesh komplet, kur thuaj që financon dhe planifikon, dhe drejt për zdrejti, por në mënyrë indirekte ata do të bënin këtë gjë edhe me ndoshta këto agjensit shtetërore të cilat janë pjesë, po të lexoni ligjin, agjensi shtetërore të cilat do të kontrollonin departamentet, universitetet, në një mënyrë të drejtë për drejtë, nuk do të bënin asgjë më shumë se sa të përmbushnin disa vullnete të qeveritarëve, të ministrave, apo ministres arsimit, më konkretisht. Ndërsa në lidhje me studentit, rritja e kostos do të ndikonte drejtë për zdrejti. Ndërsa në Ministrinë e Mirëqenies Sociale, Veliaj i lë vendin Blendi Klosit, i cili, ashtu si para arsi i ti, i ka kushtuar vëmendje të veçantë arsimit profesional. Teksa Instat raporton se është rritur papunësia. Ministri Klosit deklaron se janë plot 26.000 vende të lira pune, që kërkojnë të rinj profesionist. Kemi shumë njerëz të cilët kërkojnë punë, e pashu kemi plot 26.000 vende të reja pune, të cilët kërkojnë punëtor të kualifikuar. Pa janë të gatshëm punonjësit shqiptar t'i afrohen tregut punës me kërkesat që ai ka, si një treg europian, padyshim që kemi shumë probleme. Këta punonjës të papunë t'i bëjmë profesionistat vërtet, që mund të jetojnë me punë ndershëm dhe me këtë punë ndershme mund t'i afrohen tregut shqiptar dhe tregut europian punës. Pavarësisht këtyre deklaratave, asnjëherë nuk u fol se çfarë profesionesh kërkon tregu në mënyrë specifike. Në eksperiencën time në këto zyra, sigurisht gjenden të punësuar njerëzit që i mbajnë hapur këto dyer, dhe në njerë dhe si janë hapur, por le themi që këto 14 zyra mbahen nga 14 persona.
Ta po, janë të punësuar. Unë nuk e besoj që ka njëri që në moshë të re, me një familje të re, që do të zgjidhte një destinacion të pashpres. E them të pashpres sepse ende nuk ka një strategji për këta azil kërkus. Nga qeveria jonë të paktën nuk ka. Pra, dakord, mundësia, pra, alternativa që ata kanë, e zëmë se nuk duan të punojnë, dhe zgjedhin të shkojnë në një destinacion që ende e kanë të paqartë. Ju si mendoni? Vërtet do të hidhni këtë hap nëse do të kishte realisht këto punë? Ngjarje që tronditën opinionin publik. Në prag të ndërimit të viteve ishte edhe humbja e jetës së dy foshnjëve rome, për shkak se nuk arritën të mbijetonin të ftohtit. Fëmia i parë humbi jetën poshtë urës së Dalanit në Durrës, ndërsa foshnja tjetër në zonën e Shkozës në kryeqytet. Pa gëllëti, po ishëm në atje mrena neve. E, ishte i goca kështu, pa ndjenjë një fare. E, pasta ishte me mua, ishte në kratë mija. E, mora më për tje, qa kështu gjitë pinte, ajo nuk të njënte fare. Ku do presim në masi viti 2 vdesin e 5 jashtë sot tjerë? Kjo nuk është normale. Pra ne i lutëm shumë më strit, bëjt tërtoare, e rruga e gjona për të vitë shofi komunitetin në Ramë. Ti është vetëm një certifikat të lindjes që ka marrë nga materniteti, dhe unë si orgit nuk kam se si të mund të veproj për t'i bërë një arkivol t'i të fmije, sepse të ndoto nuk i kanë kushet për të blerë arkivolin. Si mund të nxjemë, ku mund të avarosim këtë fmin? Raport Progresi gjithashtu fokusohet tek Romët dhe Egjiptianët, të cilët përballen me kushte shumë të vështira jetese. Kjo është një gjë tjetër që vetëm para disa javëve ishin 44 familje që përbëjnë rreth 200 banor, kam përshtypjen, të cilët u zhvendosën nga liçeni artificial. Nuk e di që bëhet me fatin e tyre, ju e dini? Çfarë ka ndodhur me këta familje? Është shumë e thjeshtë që ndërsa ne garojmë dhe bëjmë propagandë për të fituar sjedhje, të shikohet që ka një shpirt për të ndihmuar atë fëmijën rom, për të çuar në spital, por nuk shoh që ka një vazhdimësi të kësaj fryme. Sa mirë do të ishte të kishte një vazhdimësi të kësaj fryme. Po me ndërimin e viteve, nga vetë kryeministri vjen lajmi i mirë se pensionistët, personat me aftësi të kufizuar dhe disa grupe të tjera do të marrin shpërblimet për festat e fund vitit. Ke vendosur që të shpërblehen për vitin e ri 84.000 përfitues të ndihmës ekonomike me 20.000 lekë të vjetra, 68.000 përfitues si pjesë e kategorisë personave me aftësi të kufizuar me 20.000 lekë të vjetra, 372.932 pensionistë, persona që marrin pension pleqërie, pension invaliditeti dhe pension familjar me 20.000 lekë të vjetra, 125.580 persona që marrin pension kooperative bujqësore me 20.000 lekë. Shpërblimi s'ka skandal. Pse? Skandal kënudi. Po kur mund dalin? Nuk e di, pëjta ti skandal akoma. I thashon dhe të rojë qeveria, dhe të bëjë vitin e ri qeveria, dhe popli rojë qeveria, dhe popli shkojnë e vinë, vdesin e rojnë, pra në e bi qeveria e po vitin e ri, ne jo. Shpërbimi nuk e kemi marrë, atë po presim edhe më thonë se jo, nuk ka atë vdej tani. A fatë së të nga në azja i që a pyët atë ani, a pyë edhe më thonë jo, asë një spjegim. Ska dalë, a di një gjonë delë, thotë që di një gjonë. Ska dalë. Ska asë një arsye. Së dim, nuk e dim arsye. Qa të themi? S'kemi marë. Na gënjej në base? Më mirë mos në jabi fare. Ne u mësuam të ashtë, s'na bëm për shtypje me. Qarë? Qoftë shumë, qoftë pak, ne të ashtë jemi njësoj. Nuk na bëjmë puna ato 20.000 leka që do na jabi. Lumë si ne për këtë shtetë. Pavarësisht vështirësive dhe sukseseve që kishte ky vit që lan pas, atmosfera festive rilin shpresën se viti që vjen do të jetë më i mirë. Ekonomia ishte një tjetër shkak që përgjatë vitit 2015 regjistroheshin të tjera debate.
mes palëve politike kryesisht. Një moment për të theksuar është votimi I paketës fiskale dhe buxheti I vitit 2016 që hasi padyshim kundërshtit e opozitës, por edhe ndryshimet në kodin tatimor që përfshinin rritjen në mas të gjobave, ishte një tjetër moment ku pati përplasje të forta. Ekonomia shqiptare dhe përgjatë vitit 2015 eci në shtigje të brishta dhe rritja ekonomike u rishikua 3 herë gjatë vitit. Parashikimi dhe pritshmëritë e qeverisë ishin për një rritje deri në 3% e më pas rishikimi ul në 2.7% dhe vetëm pak muaj më vonë u rishikua përsëri me ulje në 2.5%. Pavarësisht premtimeve të qeverisë, politikat e ndjekura nuk dhanë sukses dhe gjendja ekonomike u dobësua. Ky parashikim uli tonet optimiste të qeverisë dhe të institucioneve ndërkombëtare se rritja deri në fund të vitit do të ishte 3%. Bizneset janë ato që I ndjen edhe më shumë efektet e krizës, por njëkohësisht edhe u vunë në presion të masave shtrënguese të qeverisë. Në një vështrim të përgjithshëm bizneset vendase dhe të huaja e quajnë vitin që u mbyll një vit I vështirë dhe me pasoja. Disa nga problemet më të prekshme për bizneset janë rënja e konsumit, problemet me kreditimin dhe klima jo e përshtatshme e krijuar në vend. Fluksi investimeve të huaja direkte ishte rreth 10% më I ulët në krahasim me një vit më parë. Presidenti I dhomës amerikane Mark Crawford, një prej kritikëve të fortë të masave shtrënguese të qeverisë, thotë se ekonomia shqiptare gjatë vitit 2015 nuk ishte ndonjë ndryshim të madh me vitet e kaluara, ndërkohë që thekson se disa investitorë janë larguar drejt rajonit. Kuptohet që disa kanë ikë dhe disa po vinë, por më tepër ne kemi parë disa që janë shqetësuar dhe po ikin ose nga shqetësimet që kanë me koncesionet të tjirë ose janë tërhequr nga ambientin të komshive dhe më të Maqedonia ose Madhzi ose Kosovë. Gjergj Buxhuku, përfaqësues I industrisë vendase, deklaron se viti 2015 ishte I vështirë pasi këtë vit u ndjen realisht pasojat e krizës ekonomike globale. Sipas administratorit të Konfindustrisë, problemet që janë ndjerë nga qytetarët dhe bizneset mund të përmbledhen me faktin që rritja ekonomike ka qenë nën pritshmëritë. Viti 2015 ka qenë një vit I vështirë për ekonominë shqiptare në tërësi dhe natyrisht kuptohet edhe për biznesin. Të dhënat tregojnë se Shqipëria po vazhdon ende të ndjejë pasojat e krizës globale. Ende ekonomia shqiptare nuk ka gjetur rrugët për të ristrukturuar dhe ristrukturimi është një proces I vështirë në përgjithësi, aq më shumë në vende të tilla si vendi ynë. Fasoneria është sektor me mjaft peshë për ekonominë shqiptare, për numrin e të punësuarve dhe ndikimin në ekonomi, por edhe për këtë industri viti 2015 nuk ka qenë pozitiv, pasi vendet e rajonit si Italia dhe Greqia janë të mbërthyera nga efektet e krizës, çka është reflektuar edhe në vendin ton. Nuk ka qenë nga vitet më të mira që ka pasur industria Fason. Këto kanë parasysh krizën e cila nuk po kalon akoma te vendi ynë fqinjë Greqia, e cila zëre 8% të investimeve shqiptare, apo të themi të sa industrie, së të mos në jukë të vëndit, kam parasysh shtetës Italia, cilat nuk e kam konsoliduar akoma daljen e plot nga kriza. Por cilat ishin ato pengesa që si pas përfajsuesve të biznesit e përkejsuan situatën ekonomike në vend, përfajsuesi biznesit Amerikan në vendin ton deklaron se ka pasur edhe largim të investitorve të huaj, të cilët kanë preferuar rajonin për shkak se ofrojnë më shumë siguri në bërjen e një biznesi. Në fund fundit ne duam gjithë të njëjtin objektiv, të ketë mjaft para për të ketë një buxhet në që është në bilanc. Edhe unë jam pro ide për thjeshtimin e taksave, edhe bile për të hequr taksat nga bizneset të vogla, siç po bëhet qeveria. Unë kam shëgjuruar të ndryshoj klasifikimin për bizneset, sepse tashti kuptohet që bizneset vogël është klasifikuar si pas gjiro, edhe nëse kalon një nivel gjiros të quhet biznesi madhë. Ndërsa për biznesin vendas, problem betet rënja e konsumit dhe ulja e eksporteve, duke I detyruar që shpesh herë të punojnë nën kapacitet. Bizneseve për të investuara është I ullut, kemi industri të gjithat të cilat punojnë nën kapacitet, natyrisht janë disa shkaqe të cilat të ndikojnë, pra pasojat e krizës globale realisht janë të forta
në ekonomi si vendi ynë, sepse godasin në ratë parë, godasin në eksportet shqiptare. Biznesi Fason e shpjegon vështirësin me faktin e shtimit të kostove për këtë sektor dhe si rjedhoj edhe të ulljes e eksporteve dy element mjaft të rëndësishëm për zhvillimin e kësaj industrie. Edhe nga arkesën fiskale të këti viti, pra kam parasysh tatim fitimin, tatimimi dividendin, energjinë elektrike, të cilët të gjithë u shtuan mesatarisht me 50%, duhet thënë që vështirësit janë rritur në maksimum për të industri dhe ne tashmë jemi në nivellet e një mbijetese. Një ndër elementët që ka qenë mjaft domethënës për biznesin vendas është nisja e luftës ndaj informalitetit, por me disa rezerva që sipas tyre po i dëmton shumë, pavarësisht të gjitha problemeve të hasura si pasojë ndikimit të krizës botërore. Bizneset si vendas edhe të huaja kritikojnë vendimin e qeverisë për ashpërsimin e nivelit të gjobave, madje edhe parashikimin e burgut për ato sipërmarrje që kapen me shkelje. Për Crawford, gjobat e larta mund të trembin investitorët dhe duhet të jenë në përputhje me fitimin. Ata erdhen nga jashtë, nuk din shqip, nuk din kulturë, nuk din ligjet, por ata erdhen edhe ishin shumë hapur për të investuar. Ne shkuam për drek jashtë Tiranës. Shkuam edhe kishim për natyrë një restorant. Kur shkuam atje ishte nën kontrollin e taksës, policie, domethënë duket si që kanë gjetë Al-Qaida atje. Edhe ata që nuk din shqip po thoshin vetë çfarë po bëhet këtu. E thash, është kontroll, domethënë për taksë. Okej, okay, pritëm. Në fund fundit nuk kishim mundësi të ham atje sepse ishin nën kontroll. Shkuam në një vend tjetër, Hungry Jack. Nuk e dim nëse atje në restorantin ata ishin, domethënë me gabim, nuk e di nëse ja kanë paguar një job ose në fund fundit ishin në rregull, por ne e dim një gjë që kanë humbur shumë kohë, kanë humbur klientë sepse nuk kishin mundësi për të ham drek atje. Edhe për investorët që nuk din kulturë, nuk din ligjet, ata mendojnë vetës si mund të investoj këtu në Shqipëri nëse nuk mund të has një drek pa kontroll, pa gjëra të rënda. Kështu që kur unë flas edhe ne bëjmë deklaratë që mund të perceptohet rënd edhe mund të jetë rënd kur ka kontrol gjithmonë ose kur fusin berberet në burg, këto nuk është diçka në teori, është diçka praktike, sepse para dy javësh si që thash unë ishe me disë investuar edhe këta e pan ata. Unë shpegove situatën edhe kuptuan paka shumë, por këta është imazhin. Konfindustria, dhe pse vlerëson luftën ndaj informalitetit, është kundër gjobave të ashpra. Gjergj Buxhuku deklaron se formalizimi do kohë që të realizohet. Do ta mbështesni me të dyja duart ashpërsimin e masave penalizuese ndaj biznesit. Por duhet që me të njëjtën mas duhet që të ndëshkoheshin edhe përfaqësuesit e institucioneve shtetërore për gabime që ata bëjnë ndaj biznesit. Fasonët i cilësojnë këto masa drastike dhe përfaqësues të kësaj industrie thonë se do të ndikojnë drejt për drejt në klimën e biznesit. Këto masa, të cilat tani janë propozuar dhe kanë hyrë në fuqi që nga mesi nëndorit të këtij viti, për ne janë të papranueshme, janë masa të cilat janë represive, jo vetëm që ftojnë dhe dëmtojnë në mënyrë të pariparueshme klimën e biznesit, një vend si Shqipëria që pret dhe investime të huaja dhe investime vendase pra nga biznesi vendas, por edhe në shtete tjera që kanë kapitalizmin të konsoliduar, këto lloj masash janë të papranueshme dhe të palogjishme. Unë prapë bëj thirrje që duhet shfrytëzuar emisionin tuaj që këto masa pa diskutim duhet të jenë masat kundër evazorëve ose kundër njerëzve që bëjnë kontrabandë apo njerëzve që shkelin ligjin, por ju lutem zbatoni kriteret që zbaton çdo vend demokratik, sidomos në Europë, atje ku duam ne të integrohemi. Janë masat papranueshme për Evropën e qytetit. Prej vite shpritshmëritë e shqiptarëve kanë qenë të mëdha për sa i përket rritjes ekonomike, por me sa duket për të premtimeve elektorale kjo nuk ka ndodhur. Ekspertët shprehen disi më optimist për vitin e ardhshëm, por natyrisht kjo lidhet ngushtësisht me zhvillimet ekonomike botërore dhe sidomos nga zbatimi i politikave qeveritare. Rritja ekonomike në 2016-ën parashikohet më e lartë se ky vit që u mbyll dhe pritet të kap shifrat e 3.4%, por nëse do të kemi një vit më të mirë për xhepat e qytetarëve shqiptar vitin e ardhshëm, këtë do ta tregoj vetëm koha.
Në rajon fokusi i lajmeve ishte Kosova. Bomba me gaz lociellës, vezë ishin armët kryesore të protestave të opozitës atje, në një vit, le të themi, pas një dyshim të trazuar politik që pas zgjedhjeve të qershorit. Kosova në një vit. Ikja e kosovarëve. Ditët e para të janarit në Kosovë shënuan ikjen më masive të kosovarëve drejt vendeve perëndimore të Evropës. Thuajse çdo nat, në temperatura të ftohta, autobusë të mbushur për tej kapacitetit niseshin drejt Gjermanisë. Arsyeja e ikjes së qindra njerëzve me familje dhe fëmijë, siç ata vetë deklaronin, ishte papunësia dhe mungesa e një perspektive për të ardhmen. Në fakt, eksodi nisi muajt e fundit të vitit 2014, duke shënuar pikën kulminante në janar të 2015-s. Sipas të dhënave zyrtare, vendet e preferuara për kosovarët janë Gjermania me 35.25% e pasuar nga Zvicra me 22.94%. Më 14 janar, Aleksandar Vučić vizitoi Kosovën duke konsideruar atë djep të Serbisë. Ne si qeveria e Serbisë nuk do ta harrojmë Kosovën, do ta angazhohemi vazhdimisht të kryejmë sa më shumë vende të reja pune dhe mirëqenia për serbët. Sa ai teksa vizitoi edhe Gratanicën. Vizita e kryeministrit serb u shoqërua me protesta nga ana e qytetarëve kosovar, të cilët kërkuan Vučić të kërkoj falje për krimet e luftës që Serbia ka kryer në Kosovë. Më 23 janar, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg vizitoi Kosovën, ku deklaroi se krijimi i forcave të armatosura të Kosovës është çështje që nuk i përket autoriteteve vendase. Gjatë konferencës për shtyp me Mustafën, Stoltenberg vlersoi progresin e arritur të Prishtinës, në aspektin politik dhe atë të sigurisë, por shtoi se ende mbetet shumë për t'u bërë. Johannes Hahn në Kosovë. Më 18 shkurt, Johannes Hahn viziton Kosovën. Tema më e nxehtë e aktualitetit në Kosovë, emigracioni masiv, ishte në fokusin e fjalës së Komisionerit për Fshinësi dhe Zgjerim në Bashkimin Evropian. Komisioneri një ditë më parë nga Brukseli, tha se nuk pajtohet me idenë se liberalizimi i vizave me Kosovën do të ishte përgjigja më e mirë për problemin e shkaktuar nga eksodi masiv. Ymeri zyrtarisht në krye të vetëvendosjes. Visar Ymeri zgjidhet në krye të vetëvendosjes më 1 mars. Kryetari i Porsa zgjedhur, tha se 2015 do të jetë viti zhvillimeve të përgjithshme jo vetëm në Kosovë, por edhe brenda partisë, duke shtuar se vetëvendosje do të jetë gjithmonë aty ku ka padrejtësi. Kurse Albin Kurti, teksa i kaloi postën Ymerit, falënderoi aktivistët për mbështetjen, duke theksuar se largimi nga kreu është afrimi me lëvizjen. Nikolić, platformë të re për Kosovën. Presidenti i Serbisë, Tomislav Nikolić, më 1 maj paralajmëroi se në fillim të muajit maj do të parashisë platformën e re shtetërore për Kosovën. Nikolić ka deklaruar se ideja thelbësore e platformës është se Serbia nuk do ta njohë kurrë pavarësinë e Kosovës dhe se do të propozohet autonomia e bashkisë së komunave serbe për të krijuar lidhjet mes Kosovës dhe qeverisë serbe. 3 gusht, Parlamenti i Kosovës voton themelimin e gjykatës speciale. Pas një seance maraton, me debate të ashpra dhe akuza mes pozitës dhe opozitës, Kuvendi i Kosovës ka miratuar themelimin e gjykatës speciale. Më 3 gusht, me 82 vota pro, 5 kundër dhe një abstenim, deputetët kosovarë miratuan ndryshimet kushtetuese, të cilat i hapin rrugë drejtimit të krimeve të luftës të Kosovës. Nga 120 deputet gjithsej, 88 liçvënës morën pjesë në votim, teksa opozita bojkotoi procesin e votimit. Debatet për miratimin e gjykatës speciale, e cila u bë moll sherri mes palëve politike në Kosovë, nga njëra anë dhe nga ana tjetër, shihet si fyerje nga veteranët e luftës, nisën që në minutat e para të fillimit të seancës. Mustafa qëllohet me vezë. Më 22 shtator, kryeministri i Kosovës Isa Mustafa është qëlluar me vezë në seancën parlamentare, në kohën kur po raportonte marrëveshjet e nënshkruara në Bruksel me autoritetet serbe. Kanë qenë deputetët e opozitës, përkatësisht të lëvizjes vetëvendosje, Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismës, që kanë hedhur vezët në drejtim të kryeministrit. Është dashur ndërhyrja e punonjësve të sigurisë, të cilët kanë mbrojtur Mustafën, raportimi të cilit u ndërpresë bashkë me seancën. Dështon sërish seanca në Kuvendin e Kosovës. Më 1 tetor dështon mbajtja e seancës plenare në Kuvendin e Kosovës, pas asaj të javës së kaluar, ku deputetë të partive opozitare qëlluan me vezë kryeministrin e Kosovës Isa Mustafa gjatë raportimit të tij për marrëveshjet e nënshkruara në Bruksel me palën serbe. Situata në Parlamentin e Kosovës. Më 8 tetor, protesta e opozitës në seancën parlamentare në Kuvendin e Kosovës arriti kulmin. Gazi lociellës i lëshuar në sallë nga deputeti i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti ishte mbyllja e një performance me bilbila, përshëllima, zhurmë dhe konfliktet e deputetëve të opozitës, të cilët kundërshtojnë marrëveshjet e nënshkruara në Bruksel nga kryeministri Isa Mustafa dhe pala serbe. Si pasojë e gazit lociellës,
disa prej deputetëve kosovar kanë pasur shqetësime shëndetësore dhe më pas janë shoqëruar jashtë ambienteve të kuvendit nga ekipet e emergjencës. Opozita Jahjagës tërhiq një marrëveshje, pastaj kompromis. Nuk ka prodhuar asgjë takimi i presidentes së Republikës së Kosovës, Atifete Jahjaga, me kryerët e partive kryesore opozitare, mbajtur më 20 tetor. Lideri i vetëvendosjes, Disa Rymeri, ai i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, dhe lideri i Nismës për Kosovën, Fatmir Limaj, menjëherë pas takimit u shprehën se nuk tërhiqen nga kërkesat e tyre, që janë tërheqja e marrëveshjeve të nënshkruara në Bruksel me Serbinë dhe tërheqja e marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi. Kreu i AAK-s tha se mbajtja e seancës parlamentare para arritjes së një marrëveshje do të ishte gabim i madh. Parlamenti i Kosovës miraton ratifikimin e MSA. Më 2 nëntor, me 82 vota pro, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, Parlamenti i Kosovës ka miratuar projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes së stabilizimit asociimit ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Kosova jashtë UNESCO-s, OKB voton kundër. Më 9 nëntor, Asambleja e Përgjithshme e UNESCO-s votoi kundër pranimit të Kosovës në këtë agjenci të specializuar të Kombeve të Bashkuara për arsim, kulturë dhe shkencë. Nga 142 antar, 92 votuan pro Kosovës, 50 kundër dhe 29 shtete abstenuan. Gjykata kushtetuese pezullon marrëveshjen për asociacionin. Më 10 nëntor, gjykata kushtetuese pezulloi përkohësisht marrëveshjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Në një njoftim të orëve të vona të pasdites, publikuar në faqen zyrtare të gjykatës kushtetuese, thuhet se pezullimi i marrëveshjes do të zgjasë deri në marrjen e vendimit përfundimtar nga ky institucion. Protesta dhe dhunë në Kosovë. Protesta, të plagosur, gaz lotësjellës, përleshje, dhunë, akuza dhe kundër akuza. Kjo është ajo që ndodhi në Prishtinë në 17 nëntor, gjatë mbajtjes së seancës parlamentare, parashikuar për të prezantuar buxhetin e shtetit për vitin 2016. Sipas skenarit të njohur tashmë, vetëvendosja ka hedhur gaz lotësjellës në sallën e kuvendit, menjëherë sapo nisi seanca, gjë e cila detyroi majorancën të zhvendoset në një prej sallave të tjera të godinës parlamentare, ku me 71 vota pro, miratoi projekt ligjin për buxhetin e 2016-s të Kosovës. Ambasadat në Kosovë, dhuna politike, është e papranueshme. Situata e tensionuar politike dhe protestat e dhunshme opozitare që trazduan Prishtinën u dënuan nga trupi diplomatik i vendosur në kryeqytetin e Kosovës. Më 19 nëntor, ambasadat e Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara në Prishtinë dënojnë përdorimin e vazhdueshëm të dhunës për arritjen e qëllimeve politike. Në një deklaratë të përbashkët, për pajisje diplomatike të këtyre vendeve, kanë apeluar që të respektohet sundimi i ligjit, procedura demokratike dhe normat ndërkombëtare. 14 dhjetor, bllokohet sërish seanca në kuvendin e Kosovës. Kanë kaluar me sukses kontrollet e imtësishme të forcave të rendit, kanë hyrë qetësisht në sallën e parlamentit dhe kanë hedhur gaz lotësjellës, tashmë i identifikuar si lëndë e opozitës kosovare, duke bllokuar kështu edhe seancën e 14 dhjetorit. Lëvizja vetëvendosje, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovës kanë realizuar në këtë mënyrë edhe zotimin se nuk do të lejojnë mbajtjen e asnjë seance deri në anullimin e marrëveshjeve të nënshkruara në Bruksel me palën serbe. 13 të arrestuar në Kosovë. Një ditë më pas, më 15 dhjetor, protesta përfundoi me 7 të arrestuar, 5 deputetë të lëvizjes vetëvendosje dhe 2 të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Me akuzën e hedhjes së gazit lotësjellës, u arrestuan kreu i grupit parlamentar të vetëvendosjes, Glau Konjufca, Besa Baftiu, Aida Dorguti, kurse Fisnik Ismaili dhe Faton Topalli për shkelje të masës arrestit shtëpiak. Në radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës u arrestuan Time Kadiraj e Teuta Haxhia. Deri tani, numri i arrestuarve nga partitë opozitare ka shkuar në 13, përfshir Albin Kurtin, Albulena Haxhiun, Ismail Kurteshin, Donika Kadaj Bujupi, Haxhi Shala, Pal Lekaj. Hashim Thaçi reagon pas vendimit të Bashkimit Evropian për mos liberalizimin e vizave. Më 16 dhjetor, ministri i jashtëm njëkohësisht zëvendës kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, e quajti marrëzi vendimin e Bashkëpunimit Evropian për të mos liberalizuar vizat për qytetarët e vendit të tij. Menjëherë pas publikimit të konkluzioneve, në një reagim në Facebook, Thaçi e quan vonesë të pakuptimt, provokuese dhe rezultate paaftësisë së Brukselit. 21 vjetor, Hashim Thaçi, zëvendës kryeministri dhe njëkohësisht ministri i jashtëm, do të jetë presidenti i ardhshëm i Kosovës. Konfirmimi erdhi nga kryeministri Isa Mustafa, më 21 vjetor, pas zërave se marrëveshja e koalicionit do të votohet kundër nga disa deputetë të Lidhjes Demokratike. Mustafa, ose liberalizim, ose nuk ka dialog me Serbinë.
Më 27 vjetor, kryeministri Mustafa paralajmëroi Bashkimin Evropian se do të ndërpresë bisedimet me Serbin nëse qytetarët kosovar nuk përfitojnë nga liberalizimi i vizave. Mustafa tha se Kosova i ka përmbushur detyrimet e saj dhe se tani është rada e Bashkimit Evropian të përmbush përgjegjësitë e tij. Në zhvillimet ndërkombëtare përgjatë vitit 2015 dominuan më së shumti ngjarjet terroriste të shkaktuara nga militantët e Shtetit Islamik, që nga ekzekutimet makabre e për të përfunduar tek masakra e 13 nëntorit në Paris. Kin, ndërpriten festimet, vdesin 36 persona, ndërsa njerëzit në të gjithë botën brohorisnin për ardhjën e vitit të ri 2015. Festimet ndërprehen në Shanghai të Kinës, teksa turma që festonin shtypën njëra tjetrën duke ecur rrëmujshëm. Përpastaj 36 persona humbën jetën, ndërsa 49 të tjerë u plagosën rënd gjatë festimeve të natës së ndërimit të viteve. Pjesa më e madhe e personave që vdishën ishin rreth të 20-tave. Vijojnë kërkimet për avionin e rrëzuar dhjetorin e kaluar. Edhe gjatë vitit 2015, vijuan kërkimet për viktimat dhe rënojat e avionit të linjës Air Asia, i cili u rrëzua në detin e javës më 28 dhjetor të 2014. Avioni që kishte 162 persona, u rrëzua në përpjekje për të ngritur në fluturim nga qyteti indonezian Surabaya në Singapur. Përpjekjet për të zhvilluar operacionet e shpëtimit u penguan nga moti i keq, por si përfundim, autoritetet mundën të gjejnë trupat e 106 viktimave, ndërsa 56 rezultojnë ende të pagjetur. Terroristët godasin Charlie Hebdo. 12 persona u vranë më 7 janar, kur dy persona të armatosur militant islamik hyjnë në redaksinë e revistës satirike Charlie Hebdo, duke hapur zjarr në shenjë hakmarrjeje për publikimin e imazheve të profetit Muhammed. Sulmi ka një tërve fjallët Allahu Ekber, më pas ata u larguan në drejtim të veriut të Parisit, por u vranë gjatë shkëmbimit e zjarrit me policinë. Papa Francesku viziton Sri Lankën. Më 13 janar, Papa Francesku vizitoi Sri Lankën, duke shënuar kështu vizitën e parë të një pape në Sri Lanka, që prej përfundimit të luftës civile. Papa përcolli një mesazh të dialogut ndërfetar, duke bërë thirrje për harmoni mes religjioneve në vend. Papa Francesku u mirëprit nga mira qytetarë dhe banorë të cilët dolën në rrugë për t'i uruar atij mirëseardhjen e për të dëgjuar mesazhet paqësorë të tij. Greqi, Tsipras fiton zgjedhjet. Më 25 janar u mbajtën zgjedhjet parlamentare në Greqi, në të cilat pati një fitore vendimtare të Partisë Syriza dhe Alexis Tsiprasit. Ai u betua të nesërmen si kryeministër dhe u dhotua se në këtë mandat do të përmbuste politikat e dhimbshme shtrënguese të imponuara në Athinë nga kreditorët ndërkombëtar. Mira qytetar grek dolën rrugë për të festuar fitoren e tij. Obama takon homologun e Kubës. Pas disa dekadave të armistisë ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Kubës, presidenti amerikan Barack Obama dhe homologu i tij i Kubës, Raul Castro, shtrënguan duart në samitin e Amerikave më 10 prill. Ky ishte një gest simbolik mes dy palëve për të rivendosur lidhjet midis dy kundërshtarëve të luftës së ftohtë. Ditën tjetër, ata ulën krah për krah për të zhvilluar bisedimet. Përveç takimeve jo formale, drejtuesit e Shteteve të Bashkuara dhe Kubës nuk kanë pasur ndonjë takim të rëndësishëm mes tyre. Ramadi bie në duart e terroristëve. Pas betejave të ashpra mes trupave irakiane dhe luftëtarët e Shtetit Islamik, qyteti Ramadit ra në duart e militantëve më 17 maj të këtij viti. Rreth 500 persona janë vrarë në luftën për Ramadin, ndërsa rreth 8000 të tjerë u larguan. Familjet e zhvendosura u mblodhën jashtë Bagdadit, duke pritur për të kaluar lumin drejt kryeqytetit në kushte të vështira. Kriza greke, Tsipras i jep dorë heqjen. Kriza ekonomike greke arriti kulmin në fillim të korrikut, ku u zhvillua referendumi nëse populli ishte dakord për zbatimin e masave të kursimit të ofruara nga kreditorët. Grekët i refuzuan këto masa, ndërsa Alexis Tsipras në bisedimet e minutës së fundit u ndjej detyruar t'i pranonte, përndryshe ndodhi përballë zgjedhjes se Greqia do të dilte nga eurozona. Kjo shkaktoi pakënaqësi në radhët e partisë së tij dhe tek qytetarët grek, duke sjellë kështu dorëheqjen e kreut të Sirizës, Alexis Tsipras. Amerikanët mbrojnë flamurin kombëtar në ambasadën në Kubë.
Në udhëheqjen e sekretarit amerikan të shtetit, John Kerry, amerikanët ngritën flamurin amerikan në ambasadën në Kubë më 14 gusht për herë të parë në 54 vjet. Kjo shënoi një epokë të re të marrëdhënieve të rinovuara diplomatike mes dy armiqve të luftës së ftohtë të kohës. Publikohet fotoja e një trevjeçari të mbytur. Më 2 shtator, fotoja e një voglushi sirian të mbytur në brigjet e Turqisë, tronditi mbar botën. Ai gjeti vdekjen teksa varka e tij u përmbys në përpjekje për të arritur në ishullin grek Kos. Kjo foto shkaktoi zemërim e dhimbje në opinionin publik dhe u bë shkak që politikat europiane ndaj emigrantëve të ndryshojnë rënjësisht. Tsipras fiton për herë të dytë zgjedhjet. Alexis Tsipras fiton sërish zgjedhjet e 27 shtatorit, duke shënuar kështu fitoren e tij të dytë brenda një viti. Këto janë zgjedhjet e pesta të Greqisë në 6 vjet. Grekët i besuan sërish votën e tyre Tsiprasit, duke i dhënë atij një shans të dytë. Tashmë në Greqi, po zbatohen masat e kursimit të vendosura nga kreditorët ndërkombëtar. Greqi hyjnë 3000 emigrant në ditë. Vijon të rritet numri i emigrantëve që hyjnë në Greqi përmes rrugëve detare. Gjatë muajit shtator, në ishullin Lesbos, kishte ditë që hynin edhe 3000 njerëz, duke bërë kështu rrugën e vështirë dhe rrezikshme nga Turqia. Shumë prej tyre u mbytën pa arritur në destinacion. Me 27 shtator, vullnetarë të huaj ndihmuan për të shpëtuar një barkë të vogël, e cila rrezikonte të mbytej. Vdesin 2000 pelegrin në Mekë. Më shumë se 2000 pelegrin nga e gjithë bota tishën gjatë ceremonisë së Mekës më 24 shtator për shkak të mbipopullimit, hapësirës së pamjaftueshme dhe mos respektimit të rregullave të përcaktuara më parë. Arabia Saudite u kritikua rënd për këtë tragjedi. Rusia sulmon Sirin. Më 30 shtator, Rusia filloi sulmet ajrore në Siri, duke u bashkuar kështu aleancës e udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara për të goditur Shtetin Islamik. Pas 3 ditëve të sulmeve ajrore ruse, kryesisht rezultoi se ishin goditur zonat e mbajtura nga grupet rivale kryengritëse të presidentit Bashar al-Assad dhe jo luftëtarët e Shtetit Islamik. Megjithatë, Rusia i ka mohuar të gjitha këto, duke thënë se ajo po luftonte ekstremistët islamik. Allahu Akbar. Amerikanët godasin spitalin e drejtuar nga mjekët pa kufi. Në orët e para të datës 3 tetor, një spital i drejtuar nga grupi mjekësor Mjekët pa kufi u godit nga një sulm ajror amerikan, duke vrarë të paktën 22 persona, ku përfshiheshin pacient dhe stafi mjekësor. Shtetet e Bashkuara morën përsipër përgjegjësinë e sulmit, duke i quajtur atë një gabim. Turqi, shpërthime gjatë tubimit paqësor. Më shumë se 100 persona u vranë gjatë një tubimi paqësor në Ankara, pas disa shpërthimeve të papritura, përgjegjësia e cilave ran mbi ekstremistët e Shtetit Islamik. Në tubim merrnin pjesë shumë aktivistë pro-kurd, të cilët gjetën vdekjen. Partia Demokratike paqësoi qeverin për dështimin e saj për të hetuar sulmet. Bllokohen emigrantët në kufijtë e vendeve europiane. Pavarësisht përkeqësimit të motit, me ardhjën e stimës së vjeshtës, një numër i madh emigrantësh kanë vejuar dhotimin e tyre në Europë gjatë muajit tetor. Mira njerëz kanë pritur në të ftohtë, pasi vende si Hungaria kanë mbyllur pikat kufitare. Më 19 tetor, mbi 2500 njerëz u bllokuan sërish në kufirin me Serbisë e Kroacisë. Rumani. Zjarrin lokal u meri jetën 60 personave. Një koncert në një lokal nate në Rumani u kthye në tragjedi natën e 30 tetorit, kur fishekzarët e ndezur për të festuar shkaktuan flak të fuqishme në ambientet e lokalit. Të rinj që tentonin të iknin rrëmujshëm në drejtim të daljes së vetme të klubit, shtypën njëri tjetrin, duke krijuar kaos e duke shkaktuar dëmtime serioze. Si rezultat i kësaj feste, që përfundoi në katastrofë, të paktën 60 persona gjetën vdekjen. Avioni A321 u rrëzua nga një bombë. Pas disa javësh hetime nga qeveritë perëndimore lidhur me rrëzimin e avionit A321, u arrit në konkluzionin se avioni ishte rrëzuar nga një bombë. Të njëjtën gjë konfirmoi edhe Moska, ndërsa qeveria egjiptiane tha se ende nuk ka prova për të vërtetuar veprimin kriminal. Edhe për këtë ngjarje, përgjegjësinë mori Shteti Islamik. Terrorizmi godet sërish Francën. Natën e 13 nëntorit, Franca u godit sërish nga sulme terroriste, të cilat shkaktuan 130 persona të vrarë dhe më shumë se 300 të plagosur. Shpërthimet kanë ndodhur në sallën e koncerteve Bataclan dhe në stadiumin ku po luajë ndeshja miqësore France-Germany. Edhe më pas ka pasur sulme të njëpasnjëshme në bare, restorante e zona të ndryshme të Parisit. Presidenti Holland tha se pavarësisht këtyre sulmeve, ata nuk duhet të ishin të frikësuar, por të bashkuar për të mbrojtur ky fenomen që po godiste Francën.
Ekstremistët islamik sulmojnë një hotel luksoz në Mali. Më 20 nëntor, disa persona të armatosur, militantë të Shtetit Islamik, sulmuan një hotel luksoz në kryeqytetin e Malit, në Bamako, ku ndodheshin të paktën 170 persona, përfshirë turistë të huaj dhe stafi i hotelit. Forcat e sigurisë së Malit hynë në hotel për të shpëtuar personat që ndodheshin aty, ndërkohë që u raportua se 20 persona gjetën vdekjen. Viktimat përfshin 6 shtetas rus, një amerikan, një belg dhe një izraelit. Turqia rrëzon avionin rus. Më 24 nëntor, forcat ushtarake turke rrëzuan një avion rus në afërsitë të kufirit me Sirin, me pretendimin se avioni kishte dhunuar hapësirën ajrore të Turqisë. Kjo ka shënuar përleshjen më serioze mes një vendi anëtar të NATO-s, siç është Turqia, dhe Rusisë për një gjysmë shekulli. Një nga pilotët e avionit mundi të shpëtohej, ndërsa një tjetër gjeti vdekjen. Ankaraja tha se avioni ishte paralajmëruar disa herë përpara se të qëllohej, ndërsa Moska ka mohuar këtë fakt dhe faktin se avioni ka fluturuar mbi territorin turk. E këtyre tashmë si traditë dhe kultura ka zaptuar minutazhin e saj në edicionet tona informative. Çdo të shtunë fakt është transmetuar për gjatë vitit 2015, rubrika e kritikës letrare, një dedikim vetëm për librin. Duhet theksuar fakti që për herë të parë Shqipëria ka një hartë të sajën të monumenteve të kulturës, edhe viti që lan pas shënjoi ngjarjet kryesore në kulturë. I ndjekim tani. Zhvillimi i jetës kulturore e pa diskutim që mbart një rëndësi të veçantë. Pikat më të forta gjatë një viti mund të jenë të shumta. Edhe pse pas kaq shumë kohësh një nga zhvillimet më pozitive për këtë vit është rëndësia e dedikuar monumenteve tona të kulturës, një punë e rëndësishme e cila u finalizua me ndërtimin e një harte që tregon mbi 1900 monumente të kulturës në Shqipëri. Një rregullim i listës monumenteve, një shqyrtim dhe rishqyrtim i gjitha vendimeve duke përfshirë këtu që nga momenti kur ato janë shpallur për herë të parë në vitin 1948, pra janë mbledhur të gjitha këto dokumentacione ku janë ezauruar të gjitha fazat dhe më në fund kemi një listë monumentesh ku është pasqyruar historia ndër vite e secilit monument. Fakti që kjo hartë u bë pikërisht pas 2 vjetësh ishte sepse çdo monument është vizituar në terren dhe është hartuar një relacion përkatës mbi gjendjen teknike të tij. Dhe tashmë kemi një pasqyrë shumë të qartë të gjitha monumenteve që ekzistojnë në territorin e Shqipërisë, ku ato ndodhen, me koordinata, aksesi, ku se si mund të shkojmë tek këto, gjendja e tyre teknike si është, vlerat që ato mbajnë, ndërhyrjet e viteve se kur janë bërë. Pra kemi një pasqyrë shumë të plotë të gjithë situatës monumenteve në territorin e Shqipërisë. Është një hartë që është shumë e rëndësishme jo vetëm për neve si institucion që na ndihmon jashtë masë në punën tonë shkencore për të bërë kërkime shkencore, statistikat, për të përvijuar prioritetet e viteve në vazhdim dhe kjo gjë i shërben shumë strategjisë Ministrisë Kulturës se si do të vazhdojnë në lidhje me monumentet e kulturës, por është shumë e rëndësishme si hartë edhe për të gjithë institucionet që operojnë në territorin e Shqipërisë. Një rëndësi shumë të madhe, kjo hartë ka për pushtetin lokal, tashmë se cila për e tyre do të shohë në platformën WebGIS se sa monumente ka në territorin juridiksion të vetë, ku janë këto monumente të lokalizuara, si është aksesi për të këto, dhe në bazë të gjithë të dhënave që mund të grumbulloj për monumente që kanë territorin e vetë, mund të ndërtoj strategjinë e vetë të turizmit e shumë gjëra të tjera. Jam shumë e lumtur që më së fundi ka ardhur dita që në Shqipëri të flitet për restaurimin e monumenteve dhe kultura dhe monumente të bëhen temë ditës, sepse duhet të them që kjo është gjëja më e rëndësishme që neve kemi. Dhe shumë të tjera do t'jenë në vijim në vitet e ardhme. Është absurditet mendojmë që të gjithë monumentet e Shqipërisë të restaurohen brenda 2 vjetësh, sepse është jashtë logjike dhe absurde, por ajo çfarë neve po bëjmë çdo ditë në mënyrë sistematike me shumë sakrifica dhe me shumë pasion është mirëmbajtja e monumenteve, që është gjëja më e rëndësishme në këtë fushë. Teatri dhe skena e tij solli për të gjithë kryeqytetasit emocione, dramë, komedi, që i bërë disi ardhashtë dhe jo vetëm të reflektojnë mbi gjendjen e tyre shpirtërore. Një fakt i tillë konfirmohet edhe nga vetë drejtori i Teatrit Kombëtar Ervin Çuri, i cili tregon numrin e lartë të biletave të shitura për disa nga veprat më të rëndësishme të ngjitura në skenën e Teatrit Kombëtar. Po ta marrim në vijë kalendarike, do thonim që nga janari deri në dhjetor të vitit 2015, teatri ka pasur 6 premiera ose jemi në punë për premierën e 6. Dhe besoj që kemi arritur edhe le të themi një rekord shumë të mirë për sa i përket prurjes publikut në sallën e Teatrit Kombëtar. Unë jam i bindur që
kemi provuar shumë aktor të rinj, kemi provuar shfaqje me cilësi, kemi provuar regjisor të rinj dhe jemi në një rrugë shumë të mirë për ndërtuar një teatr kombëtar të ardhmes. Mos harojmë që këtë vit në teatr kemi pasur shfaqje si Përndjekja dhe vrasja e Jean-Paul Maratit, një provokacion i revolucionit francez, një shfaqje me dimensione të mëdha, e vënë skenë nga regjisori Arben Kumbaro, një eventiment për skenën shqiptare. Kemi Lirim Bremen, një shfaqje të Fassbinderit me regji nga Cecilia Plasari, përsëri një shfaqje e fortë, e një shfaqje kundër dhunës, që kemi pasur edhe këtu goxha një frekuentim të jashtëzakonshëm nga publiku, edhe pse nuk kemi të bëjmë një komedi, por kemi të bëjmë një dramë shumë të fortë. Pastaj kemi pasur Tartufin, Tartufi, unë jam i lumtur të deklaroj që të gjitha biletat e Tartufit janë të shitura, domethënë kemi pasur diku ke 22 performanca, shfaqja do kthehet prapë dhe i kemi të gjitha biletat të shitura. Me Tartufin, kemi një dramë shqipe, Gruaja Ndritare, një vepër nga një autore kosovare që quhet Arta Arifaj bashkë me një regjisore tre, Rovena Lulen, prap një dramë mirëpritur dhe me një alkimi shumë të mirë me publikun. Besoj ka pasur shfaqje të tjera, ka qenë Spioni i Ballkanit së fundi, që ishte një bashkëpunim me një kompani private që bëjmë çdo vit, jemi në prova për të ndërtuar Tre motrat e Çehovit, pastaj kanë filluar dhe provat e Zbutja e Kryeneqës e William Shakespeare me Eli Madurezin si regjisore. Besoj që jemi një sezon të mbushur plot me aktivitete dhe salla e teatrit ka qenë në frekuentim të plot nga e mërkura deri diel. Artistët, aktorët e së ardhmes, absolutisht gjetën një familje të ngrohtë në ambientet e teatrit kombëtar eksperimental Kujtim Spahi Vogli, një teatr i së ardhmes, kështu e cilëson punën e tij këtë vit drejtori Kit Çolondo. Mbushim një vjet që mbaj mend që jemi ngritur në këmp, edhe ne jemi të ngritur në këmp. Kemi punuar shumë, kemi punuar fort, kemi se që të tregojmë. Një numër shumë i madh premierash, për një vit 11 premiera, ka premiera për fëmi, ka premiera për adoleshent, ka dhe premiera për të rritur. Pra, një teatr si që duhet jetë çdo teatr. Ajo që më pëlqen më shumë është që ka një derë ku spektatorët e vegjël nesër do t'jenë spektatorët e mëdhenjë. Ka një derë tjetër të hapur për adoleshentët të cilët në mjaft të raste për një orë deri një orë në çerek mbyllin celularët dhe ndjekin shfaqjet e përgatitura engas për ta. Pra, në një farë mënyre, teatri kombëtar eksperimental është teatri së ardhmes. Jam i kënaqur që ju kemi hapur derën dhe ju kemi krijuar mundësi mbas shumë viteve teatro si i Gjirokastrës, i Shkodrës, i Korçës, i Durrësit, i Fierit, i Vlorës, të cilët kanë mundur të japin shfaqje dhe të ndiqen nga spektatorët dhe nga dashamirësit e tyre në kryeqytet. Jam i lumtur që kemi realizuar një eksperiment ekselent me Hamletin e Shakespeare-it, një shfaqje mjaft inteligjente, një shfaqje që për shkak të realizimit të Hamletit nga Luiza Giovanni mund të konsiderohet shfaqje historike. Jam i lumtur që aktorët e rinj në këtë vit interpretuan me dinjitet tek Arturo I, te një shfaqje që ka një histori në teatrin kombëtar, siç jam mjaft i kënaqur me aktorët që interpretuan të gjashtë personazhet, tek ata që interpretuan tek komedia e suksesshme Shikoku Sherti. Është një teatr që ecën shpejt, është një teatr që në mjaft raste më vën pozitë vështirë për shkak të energjisë që ka, të ëndrave që ka, edhe të njerëzve që të publikut që ka kthyer syt nga ne edhe që na ndjek. Pikturat, artistët më të mëdhenj, jo vetëm të Shqipërisë, por nga e gjithë bota u bën pjesë ateljeve në Galerinë Kombëtare të Arteve. Ka qenë një vit i ngjeshur, një vit që
Stafi i Galerisë Kombëtare, të themi, nuk ka pasur pauzë, duke përfshirë edhe muajt ose stinën e nxehtë verës. Një vit me ngjarje, me aktivitete, me evente, me pritje, me përcjellje, kështu që jemi në thonjza atlet duke bërë një garë të gjatë. Galeria Kombëtare ka prezantuar një retrospektivë të plot të artistit ose piktorit Max Velo dhe vetë mjeshtri i dhuron fondit Galerisë Kombëtare 54 vepra. Kemi pasur një ekspozit të plot të kuruar nga Mihnea Mirçan, një kurator shumë i njohur rumun që punon në Londër, punëtor i dalin nga studio duke mos parë më realizin socialist ose ishte titulli i kësaj ekspozite. Kemi pasur Lidia Pribishovë, një kuratore slovake, me 13 artistë të për interesant. Kemi pasur ekspozitën e kuruar nga kuratori Krenar Zeno, Neo Migjeniane, i gjenin qytet Migjenit. Galeria Kombëtare do të inaugurojë atelien e edukimit përmes kulturës dhe kjo hapësiri dedikohet ekskluzivisht fëmijëve. Galeria Kombëtare ka prezantuar një përsërit gjatë 2015-ës një retrospektiv të piktore së parë shqiptare, pra janë dy motra, Androniqi Antoni dhe Sofia Zengo Papa Dimitri, nga Korça, o pe Korçe, dy motra që vinë nga një tradit e vjetër e konsoliduar e pikturës shqiptare dhe ikonografi shqiptare, gjithashtu një ekspozit të piktorit, poetit, muzikantit Lektasi, një mjeshtër i penelit, një mjeshtër i fjalës dhe një ndër piktorët intelektual, po më të rafinuar, do thoja unë, në kontekstin shqiptar. Galeria ezauroi dhe përfundoi, konkludoi të themi, marrjen e veprave nga institucionet publike, pra e u finalizua dhe ky aksion të quajmë në thonjë zak, kështu që të gjitha vepra që ishin të shpërndara, të themi, në këto vite, janë në shpinë e tyre, kështu që shpia është Galeria Kombëtare e Arteve. Tirana mbyll një vit me aktivitete të rëndësishme kulturore, të cilat zhvillojnë ndërtimin e kulturës së vendit tonë. Disa prej tyre dhe i dhanë jet ambicieve të tjera të cilat do të gjejnë zhvillimin në vitet në vijim. E rëndësishme në këtë sy retrospektiv është që jo vetëm Tirana, por e gjithë Shqipëria të ecë akoma më shumë në shtratin e kulturës. Pesëmbëdhjeta ishte viti i futbollit, sa i takon suksesit kombëtares shqiptare. Për herë të parë, Shqipëria u bë pjesë e një kompeticioni të rëndësishëm ndërkombëtar, sikurse kampionati evropian France 2016. Të gjithë shqiptarët në momentet e kualifikimit të kombëtares sigurisht që përjetuan emocione të papërsëritshme, por sigurisht që do të përsëriten në sfidat që na presin gjatë muajit qershor në France 2016 në kompeticionin evropian të këtij viti. Mirë, sigurisht që 2015-a kishte edhe shënjoi edhe ngjarje të tjera jo fort të mira sa i takon futbollit dhe aktorëve kryesorë të tyre, sikurse për dy figura të njohura të futbollit ndërkombëtar, kreu i FIFA-s dhe kreu i UEFA-s, Michel Platini dhe Sepp Blatter, u përjashtuan nga futbolli për 8 vjet me akuzën e korrupsionit. Everybody mad at me. Tell them roll, I know everybody smashing. Get ready, cause you know it about to be a problem. Hey, hope you're ready, cause you know it about to be. 2015 mund të quhet viti i shqiptarëve për sa i përket botës së futbollit. Për herë të parë, kombëtarja kuqezi u bë pjesë një kompeticioni shumë të rëndësishëm, atë të kampionatit evropian 2016. Kjo arritje e falfitores në gjykatën e arbitrazhit ku ne morëm 3 pikshin, por edhe fitores me Armenin, ku që zimt përsullon emocion e gëzimi si asnjëherë tjetër për të gjithë shqiptarët anë në banë në botës. Probably one of the best she ride, cause we next now and forever to death. Be loyal, will and respect, stay ahead of the rest. We just sit back, relax, doing things to impress. This is the only way we know to go. Squad up, never run.
roll alone. And we gon' ride on forever. We ride out together. Pull up right in your zone. Take over the street, that's how we roll. And we gon' ride on forever. We ride out together. Got no time to waste. Ain't no way these niggas stopping me. Oh no. Mile away, it's not a problem, only real ones follow. Hey, look, me. And I can do this with my eyes closed, blindfold two times over, ride solo. I got women and got soldiers. I ain't tripping, can try, get it, your night's over. Talking no melatonin, get it and fight coma. What's the feed of a giant? It's feeding the fire. History, be less than flee when they flying. You don't believe it, then try it. We don't believe it, just trying. I call the people to leave them 100 pieces divided. That's cold blood, and I've been this dope life for. Ndërkohë me 12 dhjetor në Paris u hodh shohti i grupeve të europianit të Francës, përveç Shqipërisë që u listua me Zvicrën, Francën dhe Rumaninë, u shortuan edhe grupet e tjera. Ky short nuk përcaktoi një grup të vërtet ferri, ku i vetmi që mund të evidentohej mbi të tjerët ishte grupi E, ku bën pjesë Belgjika, Italia, Republika e Irlandës dhe Suedia. Gjermania, kampione e botës, u listua me Ukrainën, Poloninë dhe Irlandën e Veriut. Spanja, që është edhe kampione në fuqi e Europës, ishte pjesë e grupit D, së bashku me Republikën Çeke, Turqinë dhe Kroacinë. Anglia e Roy Hodgson u listua në të njëjtin grup me Rusinë, Walesin dhe Slovakinë, ndërsa kuadrin e grupeve e mbyll ai F, ku rreshtuan Portugalia e Ronaldos. Ky eveniment mjaft i rëndësishëm do ta ketë zanafillën më 10 qershor dhe do të mbyllet në finalen e madhe më 10 korrik. Dhe është eventi më i madh në historinë e futbollit në vendin tonë. Each one, teach one. Motivate each one to be sharp. I ain't just another statistic. I do this, this, and that. If you wanna get specific, I'm just tryna make that egg on quicker. Me and my dear one hit it. Sporti shpeshherë karakterizohet nga drama, intrigat dhe emocionet. Ndjenja dhe adrenalina që duron nuk kanë të krahasuar me asgjë tjetër. Megjithatë, në këtë vit që lan pas nuk munguan edhe skandalet në botën e futbollit. Bëhet fjalë për skandalin që përfshiu qeverinë e futbollit FIFA. Pesh shumë kohësh aludohej për afera korruptive në këtë institucion ku fluturojnë miliona euro. Megjithatë, gjithçka u konfirmua më 27 maj. Departamenti Amerikan i Drejtësisë lëshoi një urdhër arresti për 14 funksionar të këtij organizimi, 6 ndër të cilët ishin zyrtarë të lartë. Nën akuzën e korrupsionit dhe pastrimit të parave, duke respektuar mandatin e Departamentit Amerikan të Drejtësisë, autoritetet zviceriane jo vetëm e ekzekutuan urdhrin, por njëkohësisht nisën një hetim të tyrin. Akuza kishte të bënte me përvecimet të ardhurave që nëpërmjet marketingut duhet të shkonin për evente të projektuara në kontinentin amerikan, ku vlera në total kapte 150 milion dollar, por ashtu në qendër të akuzave qëndronte edhe tentativa e disa prej të akuzuarve për të ndikuar votimin në lidhje me botrorin e vitit 2015, ku më kryesori ishte Jack Warner. Dy ditë më pas, më 29 maj, megjithse në zemrën e ciklonit të Blatter nuk u turhoq nga kandidatura e tij, por vendosi të garonte duke u rishpallur në kryet e institucionit drejtues të futbollit në botë. Më 26 shtator, prokurorët zviceran nisën hetimin ndaj Blatter dhe presidentit të UEFA-s, Michel Platini, në lidhje me një pagesë të palishme që FIFA ka kryer me urdhët e zviceranit në drejtim të francezit në vitin 2009 për një punë të kryer nga ky fundit gjatë periudhës 1999-2001. E më pas, Komisioni Etikës në FIFA vendosi t'i pizullonte për 3 muaj. Ndërkohë, që më 21 dhjetor mori vendimin përfundimtar që tronditi dy nga figurat më të njohura në botën e futbollit, Sepp Blatter, 8 vite i përjashtuar nga çdo aktivitet futbollistik, kombëtar ndërkombëtar, i njëjti ndëshkime edhe për kreun e UEFA-s, Michel Platini, me këtë të fundit që humbi dhe mundësinë për të qenë mes kandidatëve në garë për presidentin e FIFA-s në zgjedhjet që do të zhvillohen më 26 shkurt. We'll be right back.
side in the world right now get the chance to prove they're also the best as they seek a record 6th title in this calendar year. Standing in there, Barcelona pushtoi Europën për të 5-ën herë. Epoka e Guardiolës u harrua. Në skenë u ngjit Luis Enrique, së bashku me treshen e mrekullive Suarez, Lionel Messi, Neymar. Finalja e madhe e Ligës së Kampioneve u zhvillua në Berlin dhe përballë jashtëtokësorëve ishte Juventusi. Bardhëzimt në udhëheqjen e Allegrit dhe me eliminimin e Pogba, Vidal, Tevez, Pirlo e Buffon, riktheheshin në aktin e fundit të këtij kompeticioni pas 12 vitesh. Barcelona u bë skuadra e parë në histori që fitonte 2 herë tripletëm, kampionat dhe kupa, Champions League. Një super skuadër, ndër më të mira që ky sport ka pasur fatin të ketë në gjirin e tij, me në krye ato që nga shumë njerëz cilësohet si më i madh të gjitha kohërave, Lionel Messi. Knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous. But on the surface, he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out. Time's up. We back again, y'all. Yeah, prepare for the bum rush, soldiers let your gun bust. Only if the reason or the meaning isn't unjust. Yo, this season we grindin' and stack funds up in German accounts and dollar amounts and sun trust. The full school is excellent, we the next movement. Go against the grain, cause we don't spit like the rest do it. Në 2016-ën Çanulluan do të jetë edhe më pranë shikuesve të tij me problematikat e përditshmërisë së tyre. Nëse na mbetet gjë tjetër, veç se të ripërsërisim urimin, një vit i mbarë për gjithë shqiptarët. Gëzuar.